Sot jemi në qytetin e Korçës për denoncimin e radhës në një biznes fasonerie ku problematika i ka fillesat në vitin 2004 për një borxh rreth 250 milion lek, ku realisht zoti Kristaq Skupra i ka dhënë këtë shumë zotit Petraq Dodi. Por ky borxh është dokumentuar në mënyrë ligjore vetëm mbas 4 vitesh, ku unë kam në dorë edhe deklaratë notariale ku palët pranojnë pikërisht këtë borxh. Por realisht ky borxh nuk është 250 milion lek, por 160 milion lek të vjetra. Jam drejtori emisionit Stop për një problem që kam me Kristaq Skuprën, ish drejtori doganave, disa doganave në Korçë, në vitet 2001-2002 e këtej. Aktualisht ky personër paravakisht po ju them që është nën hetim për pastrim parash, për dhënie parash me fajde, për fshehje të adhurash e tjera, gjithë cilat i takon prokurorisë së Korçës për t'i zbardhur, po unë nuk dua të ndalem. Faktikisht unë nuk i kam marrë 250 milion, por i kam marrë 160 milion, nga të cilat 80 milion gjysma e lekëve ja kam dhënë vitin 2009. Dhe për pjesën tjetër, meqense biznesi nuk ka shkuar mirë, si gjitha bizneset tjera, herë mirë, herë keq, nuk mund që t'i shlyej dhe e lanë për një afat për më vonë. Atëherë Kristaq Skupra, duke parë dobësinë time ekonomike, si mund thuash, arriti që këtë deklaratë notariale nëpërmjet influencës që kishte në gjyqtar, prokuror, në rrethin e Korçës dhe në persona të tjerë me influencë, arriti që këtë ta bëj një titull ekzekutiv nëpërmjet gjykatës së Korçës me gjyqtare Rudina Palloj, që është kategorikisht është e jashtëligjshme që një deklaratë notariale të bëhet titull ekzekutiv. Personi që i ka dhënë këto lek, Kristaq Skupra, shtetasi Kristaq Skupra dhe Vasilo Skupra, në atë kohë punonin në funksione publike dhe nuk mund të justifikonin këtë lloj shume kaq të madhe. Në çfarë, le të themi, faze është borxhi që ka marrë zoti Dodi? Është shlyer, sepse burimi të ardhurave mund të jetë i jashtëligjshëm ose para të pista, por ky borxh, ta marrim nga ana tjetër, është një borxh që njihet nëpërmjet palëve, nëpërmjet dokumentave ligjor. Më konkretisht, sipas gjykatës së apelit të Korçës, i detyrohet tashmë 10 milion lek të vjetra, kreditori debitorit, pra shtetasi Kristaq Skupra, i detyrohet shtetasit Petraq Dodi, që është klienti ynë. Pra janë kthyer. Jo vetëm që e ka shlyer të gjithë shumën, por i detyrohet debitori kreditorit një shumë të caktuar. Unë doli titulli ekzekutiv dhe këtë e mori përmbarues Artan Sima, që këtu fillon historia me Artan Simën, përmbaruesin që për mua ka bërë shkelje flagrante duke shfrytzuar postin e tij si përmbarues. Por çfarë i leje ka përdorur përmbaruesi privat Artan Sina për të marrë sa më shumë pasuri kundrejt debitorit, zotit Petraq Dodi, i cili po denoncon edhe në emisionin Stop. Përmbaruesi privat ka ndjekur një mekanizëm ku ka pajtuar një vlerësues të licencuar, zotin Robi, ku ky i fundit gjithë pasuritë e debitorit i ka nxjerrë në një vlerë shumë më të ulët se sa vlera reale e tregut, dhe kjo mënyrë ka vletur që të gjithë pasuritë e debitorit të konfiskohen nga ky përmbarues në një procedurë të jashtëligjshme. Ka tejkaluar kompetencat, ka vënë sekuestro përveç gjithë pronave të mia, ka vënë sekuestro dhe në pronat e shoqërisë ku unë jam ortak i vetëm, që nuk ishte borxh shoqëria, por kisha borxh unë si individ. Më vonë vënë një vlerësues, të cilin ne e kundërshtuam dhe e kallëzuam penalisht, quhet Petraq Ropi, vëllai një ish prokurore së Korçës. 2 herë kemi kundërshtuar në gjykatë, po na u hodh poshtë. Atëherë prandaj i kemi bërë kallëzim penal për arsye se ky ka tejkaluar kompetencat, kishte dorë të lirë, nuk i thoshte askush që çfarë po bën jashtë ligjit. Arritëm gjë në ditën e sotme ku ka ekzekutuar të gjitha pronat e mia, 5 prona, plus një automjet që e kam pasur, të gjitha këto me një vlerë, me rivlerësime që janë bërë gati në 2 miliard lek. Ndërkohë që ju sa i detyroheshit zotit Skupra? Ndërkohë, unë detyrohesha për një shumë prej 80 milion lekësh,
Fabrika që ju shikoni mbas me është rreth 1600 metër katror ndërtim dhe nga eksperti privat është vlerësuar me shumën e 108 milion lekëve të vjetra, ndërkohë që çmimi real i tregut i kësaj fabrike është rreth 8 herë më shumë se çmimi vendosur nga eksperti. Një tjetër pasuri e cila është vlerësuar me një çmim minimal nga vlerësuesi Petraq Robi. Kjo vila këtu mbrapa meje Trekaçe nga eksperti është vlerësuar me shumën e rreth 170 milion lekë të vjetra, ndërkohë që çmimi i saj real është shumë herë më shumë se sa e ka vendosur ky ekspert. Kjo pronësi, fabrikë rreth 1600 metër katror në pronësinë e Petraq Dodit, ishte lënë asaj kohe si garanci në një prej bankave. Atë në midis këtyre pronave dhe një pronë ishte lënë kolateral për një kredi që kishte marrë shoqëria për biznesin. Atëherë me influencën që kishte prap Kristaq Skupra dhe përmbaruesi Artan Sima, duke ndikuar në hipoteka, atëherë quhej hipotek, sot është kadastra, kanë bërë kalimin e pronës pa lajmëruar këtë bankën Societe Generale Albania. Mos e kalota. Kush mos e kalota? Po ti, ore ti ke përgjegjësinë tënde, banka ka përgjegjësinë e saj. Si çfarë lloji idiotësie është kjo? Që hipoteka po i jep autorizimin për regjistrimin e një vendimi gjykate të formës së prerë. Dhe juve idiotësisë hipotekës i përgjigjur juve me shkresë zyrtare. Po si ti bën, çfarë ti bën? Po, atëherë pse je ti? Ti budallë të hipotekës, unë i përgjigje. Budallë të hipotekës së kujt? Unë i përgjigje pra, sepse hipoteka më kërkon. Se i bët me jep autorizim për keni vënë në hipoteka, i dakord me ka dhënë. Po i dakord me klagjen. Të gjitha këto me klagjen i Tarovën, a? Ai s'kemi për me klagjen. Ai i ka dhënë, do të i dashur. Po. Edhe si me klagjen. Se shikoj tani, se filmi klagjen është si bëri me klagjen këto. Ja ku ka relacioni. Po. Në bankë thonë, në përgjithë thotë, duke qenë se procedura e ndihmës për mbaruesin nuk është e rregullt. Kërkojnë që pasuria, gjithë ka thënë, të mos bëhet kalimi titull në emër të Vasilës Skupra. Juve si ja jepni këtë? Ajo thotë klagje të rrova. Ajo thotë këtë. Ja ku e ke. Kush na fal tani? Banka, banka societe që i është përgjigjur njoftimit të kërkosh me anë të shkresës 4/4 të 2016, është 4/2016. Po. Ne kërkojmë 2016 banka societe deklaron shprehimisht se duke qenë se procedura e ndjekur nga përmbaruesi nuk është e rregullt. Ç'do të thotë kjo? Nëse ti ke shkuar në prokurori, do vjen prokurori të zgjidhin prokurorit. Ore, nuk i kuprona. Po çfarë?